Duke pasur pasur situatën e qytetit, kemi menduar që në të ardhmen ku është e nevojshëm që të ketë një UNAS të jashtë të qytetit, dhe ju e keni të demonstruar dhe një këtë art, e cila mendohet ka lënë në pjesën periferike që t'ili në Mosgabohen lagjet më në lagjë të dhejke në Dunavat, dhe pasë do të mbyllet në kraun tjetër, të cilat do të kryojnë dhe të lecojnë mjaftë të rëvisin e transportit të mjedeve në qëndër qytetit, që për cilën gjithë jemi dhe akord dhe është i shqetsim që tashma është prezente edhe ju vete kemi ndjerë këtë. Dhe nga atë demonstrohet dhe pjesë të tjera të infrastrukturës rrugore, të cilat tentojnë gjithmonë të rëgjidhim zonat sociale urbane qytetit me njëra tjetërën, zonën me zhvillim perspektiv të ti si që mund tjetë zona i qendrës qytetit, në zonën me vlera historike, zona Sipër ku ne ndodhemi sot. Në fjalë infrastruktura është projekt më detajuar në këtë art, po përgjithsisht këto janë elementet. And we have the open space infrastructure within the city, which is facilitating the fingers that are connecting the Drino River vertically with the upper areas of the city. You see it better in the maps that are hanging on the wall than the picture that is the color definition is not very good. Arta që keni në mund, profesor më mirë dhe demonstron më mirë zhvillimin e zonave të gjelbra të qytetit dhe shfrytëzimin e rrjedhjeve të prejnë të qytetit në formë, si më thëmë, gishtat që bashkojnë në lagjën të dushmë të qytetit me pjesën e lumit. Të gjitha komendohen të jenë në një zhvillim, si më thëmë, afat mesëm, zonat të gjelbra dhe të rekreative në formë njëra. Try to maintain the tetrahy that is around this area with a limited construction around it, where there is already construction, and a park that will be a new park in the city to preserve the feature, special feature of the tetrahy. And don't you have the quadros ke të qerë në Mosgabohen, me gjithë ndërtimet e drejtanishme, do të mundohemi që të kufizojmë në moment këtij plani ndërtimet e vërtetshme, dhe ta kthejmë atë në një zonë të gjelbër, dhe zonë rekreative. We believe that this is a landmark that has to be emphasized within the city. The Teka. The historic roads, I have to say some words about the historic roads. The historic roads should be, according to the current condition, a pebble stone roads. That has to be maintained according to this way, no concrete on them. It's very important to maintain them for the future. And any future development of the historic roads should be coordinated with laying underground infrastructure of electricity, sewage and water as part of the renovation process. Për rrugët historike, ka parasysh rrugët me kaltërm për gjësisht në zonën pjesësi për me qytetit, do të rruat karakteri i tyre, duke u munduar që të evitohen ndërtimet me ndërtimet që tashmë janë bërë dhe normali të ndërtimin e rrugëve për përdorimin e betonave, ku do të rrotë karakteri i ndërtimit të tyre me kaldrëm, me burë, po gjithmonë duke pasur parasysh që me ndërhyrjet që do të bëhet në to, të mund të konsiderohet edhe pjesa e infrastrukturës që ndodhet poshtë tyre, në mënyrë që kur të vendoset për ndërhyrje, të mund të bëhen një herë mirë të tëra çfarë është për të bërë ato aksa rrugore për të rrotë karakterin historik të tyre. Also, we believe this area that is marked here in red should be pedestrianized. Kjo zonë në formën i kryqi këtu, më ndohë që jetë një zonë vetëm përkëmësor, shëtitore dhe të evitohet përdorimi i mjetëve tjera në të pesikë të gjuajse. This is the area of the bazaar and this is why we want to facilitate a road, a ring road that goes from Dunavat to Manalat and to the industrial park in the south of the city to connect Dunavat to the other parts of the city, not through the city center. Duke kthyer atë në një zonë këmbësorësh, do të mund të bëjmë të mundur që të vëmë jetë funksionimin e asaj UNAS-i që do të lidhë ato dy lagje të jashtme dhe do të heqë mundësinë e përdorimit të mjeteve në këtë zonë të qendrës, që është përgjithsisht pjesa e pazarit. As we said about the Drino River, we think that there should be a park and the water, the flow of the river should be regulated. This is done in other cities. You see a picture from Montpellier where they regulated the river very efficiently, and this can be done in Girocluster as well as we saw in the infrastructure investment plan.
Kjo është pjesa e Dumit, është menduar që Dumi sigurisht do sistemohet, rregullohet me skarpata të rregullta dhe ku do të ketë një përparësi zhvillimi i gjithbënimit në të dy krahat të tij, eksperienca do të shmo të njohura, jo vetëm ndërkombëtarët edhe këtu ke ne, dhe do të ndryshojë në farë mënyrë edhe karakterin dhe mënyrën e funksionimit të tij duke krijuar lehtësia në rrjedhje normale të Dumit. But as we said, the important part about this presentation, the main aim of this presentation is to hear your comments and reservations. The documents were available for 1 month, displayed in the municipality and the MAS, so people can read them and prepare questions or comments or reservations. And the main aim of this meeting and this assembly is to hear your comments and reservations. We will write these comments and we will not answer today, but we will write these comments and we will give a written answer after we sit with the municipality and decide exactly how to react to these comments. Materiali ka qenë i mbarë dhe do të jetë demonstruar në qytet mbas edhe për një muaj mbas kësaj dite. Dhe ne jemi të interesuar të marrim pyetje, pyetje, komente nga ana juaj, edhe sot mund ta bëni atë. Sot mund të përgjigjemi vetëm disa pyetjeve të karakterit teknik. Gjërat që do të jenë karaktereve të tjera do të jetë nevojshme që të diskutohen me ekspertët e bashkisë dhe bashkarisht do të japim një përgjigje së cilës prej pyetjeve, nëse ajo do të jetë me shkrim e nominuar dhe me adresë të saktë. So I would like to give you now the opportunity to comment and to say your reservations about the plan. We will write them and we will try to make the feasible and probable answers for each comment that you have. If you have questions to elaborate, I can continue in elaborating, but basically all the elaborations are in the building code that is presented for you in the municipality and continue to be in Ilir's office. Përgjësisht është ajo që thamë, fjallë, përgjësisht materiali është i dedajuar dhe në shpjegimet që dhe shëqëruar përveç kartave që është në tavolinë dhe që do të gjendë në zyrën e bashkisë. Me gjitha të çdo pyetje, çdo koment, çdo paqartësi, tash më të rëndësishme natyrës teknike mund ta elaboroj, mund ta propunojmë të diskutojmë së bashku. Pyetjet karaktereve tjera do të jetë mirë që në shkrim ta lejmë në zyrën e bashkisë dhe mund të përgjigjemi secilës për dyra pas konsultave që do të bëjmë me grupin ekspert. So we would like each one that makes a comment to identify and then we will give the reply in writing in the future and then we might amend the plan according to this. Dhe përgjigjet do të jenë pashu me shkrim individuale siç do të jetë dhe pyetjet. Mjafton që pyetja të ketë një adresë ku do të dërgohet përgjigjja. Now, if you have a property that you think that this plan is depriving you of your rights, this is the time to give the claim and to say something about it. It's very important, I think, for the future, because we know that there is some kind of a conflict between the plan and somebody's right as he perceives them. Për gjithësisht një eksperiencë edhe e këtyre ditëve, është kuptuar që mund të ketë edhe probleme të mosprocimit në një farë mënyrë të interesave të pronësisë me zhvillimet e planit etj. Megjithatë, çfarë ndodhi natyrë pyetje që tjetë, do të jetë mirë që ta marrim me shkrim në mënyrë që të kemi edhe ne kohë me ekspertët tanë ta diskutojmë dhe përgjigje që do t'ju japim të jetë sa më e qëndrueshme dhe e kuptueshme edhe për ju. So, we also record these comments and we put them on the internet like we did with the vision. Të gjitha këto sistem dhe pjesë të tjera të materialeve do të jenë të demonstruar në internet. Thank you very much and I falenderoj and I hope that our plan will be able to maintain the special characteristics of the city for the future and to take care of the social and other needs of the people who are going to live here or to visit here. Dhe shpresoj që ky plan të jetë i shërbej qytetit, të armës së tij, strukturës së tij dhe zhvillimit të përgjithshëm të këtij qyteti, duke rritur gjithë karakteristikat pozitive dhe vlera që qyteti ka. Faleminderit. Mirë, po shka në një pyetje, në një komend. Natyrisht, procedura donën e rruga e planit urbanistik të Gjirokastrës do të vazhdojë, do diskutohet në kërëton e bashkis, do diskutohet në këshillin e bashkis, do marrë miratim në këshillin e ministrave dhe pasnaj do vejnë në kërëtëshëm e Republikës. Në ngellë këto etapa.
Thank you.